Ja, kështu gati për të gatuar tani dhe për të shpjeguar edhe një herë çfarë ne do të përgatisim, duke nisur me recetën e parë, shpejt e shpejt, se shoh që kemi shumë. Atëre, po kemi shumë dhe janë të thjeshta, janë të shpejta tani, bëhen shumë shpejt të gatimet, kështu që do të fillojmë domethënë me gatimin tavën me presh. Dhe fillimisht unë do ta hedh në një tigan që nuk do të jetë fare, meqense më ka pak i ndyrë. Pjesa e po, do të shkriv jami që ka mishive. Dua të më shkriv jami dhe ndërkohë dua të më shpjegoj. Dhe thamë që tani në kohët e nxehta nuk ka problem, domethënë kemi nevojë të konsumojmë pak yndyrë. Dhe yndyrë nga të gjitha. Kështu që e fillojmë me mishin, të ka vërdiset. Ndërkohë këtu kam edhe ujë të ngrohtë, që do të më duhet pak ujë të ngrohtë. Kemi preshët që kemi ndarë në topëza të më dha, pra preshin nuk e kemi bërë të imët, është me që e kam të nxehtur. Ashtu si çka ti thot, të ndihet. Po. Ashtu. Kemi salcën koncentrat, kemi domaten pure, deri këtu jemi te kjo receta? Po, deri këtu jemi. Çfarë do bëjmë ne tjetër këtej? Këtu mund të shtuaj në anvisat nëse u pëlqen ndonjë gjethe dafin apo ndonjë. Shkon dafina me preshe. Shkon, por zakonisht kur është mishi i viçit, i shkon më shumë faktikisht. E kuptoj. Bo një aromë e mishi. Leson ka fillon domethënë të ka vërdiset. E shikon nuk ka nevoja për... e gatimeve dhe aromave, automatikisht të çojë në stin. Domethënë, gatimi që po bëjmë sot apo e sheh të bën të kuptosh që jemi në dimër. Jemi në dimër. Dhe jo vetëm, po unë shoh që këtej kemi dhe lakër apo jo? Do e bëjmë gjellë të lakërn apo jo? Sa të më bëhet kjo, le të shpjegojmë dhe çfarë do të bëjmë. Pra, unë mora presh, edhe juve do të merrni presh me dishtat e preshve, çfarë do të bëjmë? Me pak miell misri, me pak djathë, me erza, me pak kosë, me që po t'janë atje, pak të gjallë për vaj, një dy vezë, me thëmë pak nga të gjitha, çfarë të ndodhen juve, i përziem dhe i bëjmë një gjellë. Mirë po preshët, do t'i zbut pak në fillim fare, do t'i vendos në tenxhere apo në një që të bëhet një zbutje lehtë, një kavërdisje ashtu si shtot Alina, dhe pastaj do t'i bëjmë një bashkim të gjitha dhe në furrë. Shumë e thjesht për të përgatitur. Ndezim që ndezim furrën që do të bëjmë atë tavën me presh, përgatisim edhe një, si ta thoni juve, pispilitit. Pispilit me presh. Në treva të ndryshme, emërtime të ndryshme. Po si gjikoni dhe para gjikoni njerëzit, sidomos atje në ato rrjete sociale, po nuk quhet ashtu, po nuk bëhet ashtu. Bëhet ashtu si ju e bëni, nuk ka rëndësi. Meqense jemi të rrjete sociale, një koment dje ishte për ty dhe thoshte të lutem na saktëso pak edhe sasinë e ujit të gjellës. Se ndonjëherë ne gratë, thoshte zonja, e teproj me ujë dhe na del ajo gjella. Kështu që të takon ty, kur jemi në fazën e ujit, kujtoje që duhet ta themi edhe. Faleminderit Anila që më kujtove dhe për punën e lakrës, unë do të asjell sot, edhe këtu kemi mënyra të ndryshme përgatitje. Do e bëjmë e mishmë, e bëjmë pa mish, e bëjmë si thua salate, e bëjmë si tavë në furrë. Unë sot do të asjell lakrën që do të kem me lëng limoni, nuk do të bëj ashtu. Do të kem specë të kuq që jep shumë shije, e ëmbëlson, presh, edhe preshi jep shumë shije, edhe karota, edhe qep, lëng limoni, oriz, dhe këtu kam mix erzash, kam piper të kuq, pak piper të zi, krip. Edhe vaj sigurisht. Dhe në fund fare do t'i hedhim pak kopër. Pra është një përzierje që mund të përgatisim si themi ato dollmate mbushura, pa ka shumë është e njëjta gjë. Ku bë mishi? Ja, mishi është bërë, se mos më fik gjë soba mua. Do ta kalojmë këtej? Apo i do? Jo, tani s'ka gjë këtu do t'i kem Anila. Në rregull. Atë vëm preshin ande thua ti, ha? Po si të duash ti, thash me qëse. Po, mund ta vendosim Anil preshin. Se nga që janë ta kemi gati për ta përfunduar dhe ta vendosim në furrë. Mirë, ndërkohë që presim pak sekonda, më lejoni pak t'ju them me çfarë do të gatuajmë ne sot, sepse ju i shihni kemi këtu në tryezë, dhe sigurisht që ne kemi produktet më të mira, kemi kompanitë më të mira bashkëpunëtor tanët, po e nis me Atlas dhe me mielin Ola, dhe jo vetëm me mielin Ola, por edhe me pasta Ola, janë fantastike, më besoni, provojni dhe kuptoni se çfarë do të thot një pjatë makarona të mira, që dhe thjesht me gjallë të shkrirë t'i bënit, siç ne dikur i kemi konsumuar, janë fantastike dhe shumë të mira. E sigurisht që dhe sot do të përdori mielin në recetën e pispilis me presh, por kompania Atlas, mieli Ola vjen tek ju
shikoni sa shumë ka. Dhe janë vetëm disa këtu në fakt, sepse mungojnë dhe të tjerë, si që janë mielli farina apo mielli bio që i kemi brenda në raftet tona në shtëpi. Sigurisht vendin e parë mban mielli për çdo përdorim, është ky paketimi këtu që un kam në duar, që nëse e dëgjoni, ju e dini se e bën diferencën në treg, është super i sigurt dhe nga mënyra se si vjen imbalazhuar për konsumatorin, duke qenë rezistent ndaj dritës, ndaj lagështirës, ndaj insekteve të ndryshme që mund të jenë her pas here pjesë e kuzhinës tonë. Ndër të tjera ajo që unë kam shumë e qejf, meqense dhe ju i doni ato gramaturat, Ola ju vjen në ndihmë edhe me ambalazhin e saj në pjesën e pasme, duke patur kështu edhe një vizore, po e quaj, e cila na tregon se sa do të përdorni në varësi të recetave që do të përgatisni. Ne sot do të zgjedhim një recetë me miell misri tradicionale dhe e shkëlqyer. Mos harroni të provoni pastat, spaghetti, linguine, pene, farfalle, çfarë ju të dëshironi. Cilësia e tyre është maksimale në secilën prej paketimeve të pasta Ola që do të zgjidhni. Sigurisht që recetat tona nuk do të kishin kuptim edhe pa vezën, veza Ovital, cilësi në 4 stin. Për një plan ideal, nisi ditën me Ovital, sigurisht që nga 8 kokrat e shportës e deri në 15, veza Ovital vjen në ngjyrë të kuqe, në ngjyrë të bardhë, me këto kokrat e plota, me atë të verdhën e bukur që shkëlqen dhe ka vlera të pafundme ushqyese për të nisur e vazhduar ditën si në një vezë të zier, si në një omlet, si në një recetë që ju mund të përgatisni në përditshmëri për familjen tuaj. Arom mishi këtej e qepe, arom preshi këtej nga krau tjetër, që do të thotë ne kemi nisur mirë të mëngjesin me aromat. Shumë mirë e kemi nisur, por le të het pak yndyrë këtu. Okej. Edhe do t'i hedh edhe pak trip këtu. Dhe furrën e kemi ndezur me ç'po shoh. I trazojmë pak që të na zbutin, të aromatizohen. Dhe ndërkohë që ruajnë edhe formën dhe të dashur anvisa si që e pat në fillim fare, unë e kam filluar këtë kavërdisjen e mishit pa fare yndyrë, kam hedhur direkt sepse dua që të më nxjerrë atë shijen e mirë. Proteina e mishit në momentin e parë që hidhet pa yndyrë, na lëshon domethënë ato shijet shumë herë më mirë. Kështu që është mirë ta fillojmë ashtu sidomos kur e kemi me pak yndyrë mishin dhe në copza të vogla. Ndërkohë tani edhe në fillim fare, ashtu siç ju them gjithmonë, nuk hedh unë kript e pjesa e mishit, po e hedh më mbrapa kur shtoj qepën. Kemi hedhur dhe qepën dhe tani do shtojmë këtu edhe vaj. Shuam dhe vaj. Dhe më mbrapa piperin, piper të kuqës, salcën, domaten. Dhe nëse juve ju pëlqen ndonjë erëz tjetër, mundet të shtonin thash në gjethe dafine, ndonjë si thuash mix erëzash, mix lëng, domethënë nëse do përgatisni një lëng që ta shtoni akoma edhe më shumë shije. Mishi është bërë gati, hedhim piperin. Hedhim piper të kuq, jo shumë, nuk i teprojmë domethënë këto për pjesët e piperit, se do të shtojmë edhe salcë të kuqe, do të shtojmë edhe domate pure, nëse ju ndodhen, fillimisht hedhim salcën. Kati, e duke bërë dhe kështu avull për fytyrën aty. Po. E kam me ujin e pastër. Ka dhe një tenxhere Kati më të ngrohtë aty, ndërkohë që trazon vjen dhe avulli në fytyrë. Bëjmë ashtu domethënë për fytyrën. Është gjë e mirë ajo. Tani, pasi domethënë edhe salca jon është bërë gati, do t'ju them diçka. Nëse doni, është një moment tani që mund të shtojmë pakës miell në këtë moment. Mielli lidh atë si thua salcën e preshit. Pak, tani e spërkasim, jo kur hedhim puren e domates, tani, në këtë moment. Kështu që, vetë mos fuz dorën brenda. Dhe ta marrë me një lugë të pastër, që do të thotë. Ja kaq është mjaftueshëm, jo shumë, do me thonë e pudrosim, ja. Kaq. Një maj. Pi, ka nevojë t'i lëmë ende, Kat, po? Jo, nëse kanë ashtu Kanë marrë pakës ngjyrë? Po. Nuk e kam vendosur mielin atje, nëse doni, do me thënë, është momenti më i mirë për të shtuar një majs, do me thënë, miell, për të lidhur lëngun, edhe na e bën
shumë herë më të mirë gjellë, na e lidh salsën. Tani hedhim edhe domaten pure. E trazojmë. E lëm të marrë 1-2 varë dhe do i shtojmë ujë të ngrohtë. Okej. Sa ujë të ngrohtë, Kati? Tani, unë do të hedhë në mas të, do me thënë, të salsës që kam këtu, po, sa të më mbulohet këtu pak. Dhe do të shikojmë pastaj tek preshi. Kur do të vendosim në tavë, do të shikojmë, do me thënë, se sa ujë duhet. Sigurisht që nuk hedhim ujë, do me thënë, varet pastaj të se si e duam gjellën. Tani, kemi gjellë që themi që duhet të dalim me ndyrën e vetë. Kur themi që do dalim me ndyrën e vetë, aty nuk do dojë, do me thënë, gjysmë filxhani ujë është mjaftueshëm. Nëse doni të dalë me pak lëngje, si thua gjellë, atëherë do t'hidhi 1 filxhan dhe do t'jetë në mas të produkteve që juve bëni gjellën. Ajo është që del me, do me thënë, me pak lëngë. Nëse juve doni, do me thënë, që të shtoni pastaj dhe janë këto në bazë të kemi me ndyrë, me pak lëngje, me shumë lëngje, që kalon gjella me shumë lëngje, dhe gjella që kalon në supë. Supa është ajo që vete 1/4. Me thënë, 1 do të kemi produktin dhe 4 do t'jenë në lëngje. Supa është e lëngshme, nuk është supa si lapaja, si gjella me lëngë. Ajo ndryshon. Prandaj i themi supë. Supën duam më tepër lëngje dhe më pak produkte ushqimore brenda te supa. E kuptoj. Edhe tani duke treguar dhe her pas here, dua them edhe këtë për këtë çështjen e lëngjeve. Duke gatuar e duke kujtuar her pas here, edhe në receta të ndryshme që ju të kuptoni ku është diferenca e ujit në njërën dhe në tjetrën. E përmende, meqense ka qenë një ndër pyetjet që ju na keni drejtuar dhe ta dini që ne i lexojmë të gjitha dhe ju falenderojmë që jo vetëm na ndihni, po dhe na komentoni. Përzemërsisht anvisat, të gjitha ato që kanë mundësi dhe na shkruajnë në rrjetet sociale, por dhe ato që nuk shkruajnë në rrjetet sociale, sepse ç'është e vërteta nuk e kanë mundësinë që të na shkruajnë. Se kam hasur, domethënë, zonja që na thonë dhe na takojnë dhe i falenderojmë shumë. Nuk mundemi t'i përmendim të gjitha emrat, që është e vërteta, sepse edhe unë nuk i mbaj dhe mend mirë. Po i ngelet dhe hatri pastaj. Edhe unë ngelet edhe hatri, kështu që por i përshëndes dhe i falenderoj të gjithave dhe ju dua shumë të gjithave, se jeni të mrekullueshme, zonja të mira dhe të nderuara. Anita, preshi është bërë gati. Po. Edhe ai lëngu im është bërë gati. Tani ç'do bëjmë? Do t'i shtrojmë në tavë? Po, do t'i vendosim në tavë, kështu siç janë, domethënë hedhim fillimisht preshin. Neve këtë e bëni, do me thënë, duke shtuar në vend të miellit që hodhon atje, shtojmë një lugoriz brenda. Edhe ajo është që e lidh. Hedhim edhe këtë salsën, shiko tani se sa e mirë që është bërë salsa, dhe është ajo që thash, varet se si duam neve që ta përdorim salsën. Tani mund ta hedhnim me lugë, por ja. Ose duke e kthyer kështu. Fura shtezur. Edhe këto lëngjet. Tani, që është e vërteta, unë do shplaj pak tiganin, nuk do t'a lë atë salsën që kam lënë në tigan, edhe do t'a hedhë dhe atë, dhe do t'a vendosim vetëm me këto lëngje, nuk ka nevojë për as më tepër. Okej, ndërkohë, a mund t'i lexoj unë pak recetat? Mund t'i lexosh, Anila, sa të shtoj dhe pak. Kështu që kemi nevojë të shohim pak përbërësit. Tak me presh dhe mish, 1 kilogram presh, pjesa e bardhë e tij, 500 gram mish, 1 qep, 1 lugë gjelle salcë, 1 lugë kafe piper speci, 1 filxhan çaj pure domatesh, kri piper, vaj, lëng mishi ose perimesh dhe 2 filxhan çaj lëng, që mund të jetë mishi ose perimesh pra. Koklakër me oriz dhe limon, na duhet 1 koklakër rreth 1 kilogram, 1 qep, 1 presh, pjesa e bardhë e tij, 1 karot, 1 specë gogozhari, gjysmë filxhani çaj oriz, 1 tuf kopër, 1 filxhan çaj lëng perimesh ose mishi, kri piper, vaj dhe limon. Pispili me bishta preshi, pra pjesën e bardhë të preshit e kemi përdorur tek recetat që sapo lexuam, ndërsa pjesa që na mbetet do të përgatisim një pispili e cila do të dojë gjithashtu 500 gram miell misri, pra bishtat e preshit, 1 filxhan çaj kos, 2 vezë, 150 gram djath, vaj, gjalp, krip, piper, kopër, majdanoz, nenexhik. Shumë të mira recetat sot dhe të treja janë tradicionale tonat. Po. Gati jemi për ta vendosur. Ne e kemi gati për ta vendosur në furrë. Shikoj tani se si është në mas tani këtu.
pjesa e lëngut, sepse vendoset në furrë. Dhe në momentin që vendoset në furrë, duam pak më tepër lëngje. Ndërkohë që kemi spërkatur dhe me pak miell, ju e pat një majës, jo shumë, do të na bëhet një salcë shumë e lidhur dhe e kemi gati për ta vendosur në furrë në një temperaturë tani 180-200 gradë varet nga lloji i furrave dhe do ta lëni të paktën për një 40 minutë e do. 40 minutë. Mirë, shumë mirë. Në orën 10 pra ne do ta kemi gati duke respektuar edhe kohën. Ndërkohë tani do fillojmë me pjesën e lakrës, të gjellës. Po do na mbetet pispilia pa pjekur pastaj ne. Apo s'ka problem. Jo, do t'i vendosim të dyja. Tua mirë t'ja. Tua mirë që duhet bërë pipis kjo. Shikon që e kam mësuar shumë të gjëra. Jo, e zbutim tuani, la të lutem. Si t'ja bëjmë? Tenxherën të zbutim preshim pak, edhe ta kishim vendosur se menduam. Ta kishim vendosur edhe më përpara, mirë e gjete këtë. Atere, shikoni. Shikoni preshin, shikon, sa i freskët që është edhe se sa kështu. Shumë i mirë preshi. E hedhim në tenxhere. Nuk ka nevoj për lëngje në fillim fare, për yndyra asgjë, thjesht duam kështu që ta zbutim. Ajo që unë nuk e kam vënë atje, por kur themi bulmet, kur themi kos, mund të përdorim edhe në gjysmë filxhani presh, më falni, qumësht, që ta hedhim te preshi, e zbut dhe e ëmbëlson. Mund t'i përdorim të dyja, mund të përdorim o njërën o tjetrën. Okej. Kemi vendosur bishtat e preshit të grira i mëtimët në një tenxhere që të fillojnë të gatuan, të vyshkan, të kurë dhe të bëhen gati për të vazhduar më te pispilin, që është shumë e thjeshtë pastaj, sepse thjesht përzihen përbërësit bashk dhe do të kalojnë në furrë. Pa diskutim që ka sekretet e veta dhe Kati prandaj është këtu që gjatë kohës që gatuan të na tregojë të mënyrat e saj. Edhe pak kripe hedhim që tani në fillim fare. Kam bizetuar shumë me zonja dhe kam pyetur për punën e këtyre, domethënë të kësaj pispilit. Dhe disa thonë, domethënë në këtë mënyrë që unë po e sjell sot, u hedhin dhe pak sodë. Nuk është gabim, por dhe nuk ka nevoj kur i hedh vezë, kur i hedh kos, kur i hedh qumësht, këto, si thuash, preshje, këto lakrë rinjat brënda, nuk ka nevoj pëse ta hedhim atë sodën brënda. Është, si thuash, mendimi juaj, mund të bëni. E hedhim për të fryrë pak? E që të marri pak volum. Po mire, kryen veza edhe... Prandaj them që kur hidhni vezë, hidhni kos, do me thënë bulmeti, këto e kryen atë funksionin e kësaj që mos të qulloset, më ngelet e qullë, po të rrisë volumin. Pastaj mos e bëni dhe si kek, se a i kalon në një tjetër gjë, pastaj është kek a i kur hedhim edhe sodën e bukës. Ju bëjeni si ju pëlqen faktikisht, por mënyrën që e sjell unë sot, unë nuk do të hedh sot buke, kështu që është dhe ajo si pas dëshirës dhe si pas asaj që juve keni, si tuash, mësuar. Ta marim këtë këtu, nësa të bëjnë ato gati, nuk ka problem, a e ta shplaj. Nga presh ka pas, po hajsë gjithsesi. Mirë, do marim një enë dhe do të bëhemi gati. Ti bëjmë gjërat e tjera gati, nësa të napet edhe preshi gati. Që do të thot, të marim vezët. Sa kokra do të na duhen? Po tani 2-3, sa të kemë. Sa presh kemi. Prap geli një presh. Ja dhe vezët o vital, që në ndrisin gjithmonë, çdo recet tonën. Do edhim një të verdhë, një të bardhë. Të dyja janë shumë të mira, janë një lloj. Si thua, të në një tret, apo jemi mirë në dy? Ide dhe një dhe. Hajde, mos ta prish unë ti. Po se ishton shumë shi e veza. Nuk ta prish jo, edhe ftoht është tani. Na duhet proteina. Shiko, që është e vërteta, ka dalë, do me thënë, jo ka dalë dhe thuhet faktikisht që është mirë të konsumoj vezë, 2 vezë në ditë është mirë. Sidomos tani në kohët e ftohta. Kështu që përdorni vezët. Nëse do të lexosh çdo dietë, çdo regjim ushqimor, se me fjalën dietë na duket sikur flasim vetëm për mënyrë të ushqyeri për të humbur kilogram. Çdo regjim ushqimor vezën e ka të padiskutueshme në ditën e tij. Vezë vajuliri, kos. Tani nëse doni mund të shtoni pak piper të zi. Ja kemi këtu. Mos asë me donë në regull. Nuk e një syri, jo? Jo, është në regull. Ka shumë sa kemi gatuar faktikisht. Tani nuk është se thjesht i zbusim, edhe thash që në këtë moment kër i vendosim për të zbutur, mund të shtoni pak qumësht. Qumësht i ëmbëlson. Edhe nuk i hedhim vaj, i hedhim qumësht, i zbut dhe i ëmbëlson. Tani unë për momentin nuk do t'i hedh,
ashtu si që kam shkruar dhe atje që se kam vendosur qumshin, por mundet edhe ta bëni. Tu kemi mielin e misrit. Të verdhin. A edhe unë të verdhin kam qef të bardhë, por më pëlqen ky të ndihet verdhi. një qik edhe në ngjyrë. Ajo e verdha e bukur kur pishet pastaj. Edhe tani për punën e miellit, mos shikoni, do me thënë, e shikoni, sa të na bëhet një brum i lidhur, nuk kanë gatime tradicionale, nuk kanë gramatura të sakta. Kanë atë që t'i kap syri një herë, dy herë, sikur hodhe një qik më tepër qumësht ose kosë ose lëngje, nuk ka problem. Herë ashtu herë kështu sa ta mësoni, do me thënë. Duhet që të stërvisni syrin, që ta shikoni, do me thënë, që të jetë një brum i lidhur. Por nuk ka nevoj që të ketë gramatur. Me hamëndi i gjërat. Tani këtu do të hedhë edhe pjesën nga momenti që filloj të zbutet, tu kam erza. Edhe këto erzat japin shumë shije. Dhe përveç se shijes, është ajo që ju them gjithmonë, erzat nuk janë thjesht për shije dhe aromë, por kanë vlera shumë ushqimore. Vitamin C, sidomos atë që them gjithmonë majdanozi, e ka me shumicë pjesën e vitaminës C. Kështu që, por jam dhe asaj që themi që duhet të ham nga të gjitha dhe me gramatura. Jo, me që se majdanozi ka vitaminë C. Nuk do jetojmë vetëm me majdanozi, jo, nga duhet të gjithë. Kështu që, ti kemi kujdes. Thjeshtë mos i shmangim, ti përdorim, të kemi larmishmëri në kushinë. Do t'ja hedh këtu kushinë. djathi në fakt që të më ashun dhe në copra të mëdhaja, jo dhe shumë. Edhe djathi. Tani, ta të razojmë, nuk ka nevoj për më tepër, do kaloj edhe mielin e misrit këtu. Ta afrojmë ta kemi këtu tani. Me lëngjit që kanë dzirë. E të razojmë një herë, rreth 200 kilogram thashun. E shikojmë që me preshët, bëm edhe tavën me presh, bëm dhe një pispili që e ham bas dite ose e shoqërojmë edhe me preshin, edhe plus që mund të konsumojmë në darkë me kosë. Bëm, do me thënë, edhe drekën edhe darkën. Me të bardhat dhe me pjesën e njëm. Tani të mbajmë këse këtu mund të shtojmë pak ujë nëse kemi nevojë, do me thënë pak tas. Nëse e duhem më të langëshëm, okej. Ja ta shikojmë tani këtu se sa duhet. Marim një tavë, e të razojmë, do me thë, e lyem me vaj, edhe unë dojtë e pak gjerpë sipër. I shkon miellit të misrit, tani në dimër, thamë që kemi nevoj për më tepër yndyrë. Shumë mirë. Ja, kemi dhe këtu. Ta shplaj për këtë Anila, që mos të më vej dëmë. Asgjë, të gjitha. Janë ca zonja, faktikisht që më duket se jemi në momentin për tu mbyllur, apo jo? Po. Okej, duhet largohemi? Do largohemi, apo? Do ta shtojmë, po, do të shkojmë në reklama. Do ta shtrojmë ne, apo do t'i presim që të tregojmë? Po, e shtrojmë, nuk besoj se... Do ta shtrojmë, po, do ta shtrojmë. Do hedhim në furrë miell misri sipër në miell misri edhe gjalp, pak miell misri ta spërkasim jo shumë. Hajde, se do ta rikthejmë përsëri me fjalë kur të kthehemi në pjesën e dytë. Shkojmë pak në publicitet. Shiko sa e mirë. Ky është brumi, ja kështu duhet bërë brumi. Okej, ky është brumi. Ikim tani se nuk na pret më marketingu, pas pak në studio. Jemi në studio për sëri, vazhdojmë të jemi në transmitim të drejt për drejt në Villa 24, duke ju vazhduar e ftuar të qëndroni me ne, sepse kemi ende punë në kuzhinën tonë për të nisur recetën e tretë. Recetën e tretë që kemi përzgjedhur dhe thamë që do të bëjmë lakër me limon, limonat do të thotë, që nuk do të kemi salsa e këto gjëra, por do kemi shijen e limonit në fund fare. Por nuk do bëhet vetëm me limon, dhe që të pregatisim këtë do të kemi qep, do të kemi karot, do të kemi
spec gogozhare të kuqe, dhe edhe një pjesë të preshit, me që e shikoni do me thonë se ka vajtë preshi gjithande. Po, në gjitha recetet e kishim sot, jemi furnizuar mirë. Ka kaluar, do me thonë, fillojmë fillimisht me qepën. Kam hedhur vaj, kam vënë tenxherën që të nxehet, jo se nuk duhet vaj tani këtu. Filloj me vaj në fillim fare. Po, të nxehur mjaftueshëm tenxherja për të filluar me njëherë skuqe të dyjave bashkë. Prandaj hodha edhe qepën fillimisht. Me njerë në lëshoj aromën e mirë neve qepa këtu. Ndërkohë, pasi kemi hedhur, do të shtojmë krip. Le të marrim pak krip. Gjithmonë, procesi njohur tashmë, qep krip. Në fillim fare, dhe na u bë shumë shpejt qepa gati. Dhe me një këtu do të hedhim. Tu kemi karot, kemi edhe presh, edhe spec të kuq, gogozhare. Këto i japin shumë shije, i reglojnë atë shije në lakrës, dhe plus pastaj mos pyet për pjesën e vitaminave. Me vitamina A, me vitamin C, me kalcium nga... Aty brënda i kemi të gjitha. Oka, mos do të shojmë pak të, sikur... Ulim pak temperaturën në alima dhe do të nxjerrim të qetësohet ajo. Dhe ta kemi pasaj për ta serviru. Te 10, në 10, në shka e tjile kam të. Kështu që ja një zbutje të lehtë edhe këtyre, do me thënë, që kemi hedhur. Kështu që, prandaj dhe nuk ka nevoj kjo, për tani fillojmë edhe hedhim lakrën, që është edhe kjo ashtu si që tamë për punën e preshit, shiko si bënë tani lakra. është koha dhe momenti më i mirë për përgatitjen e lakrës. Do edhe një pjesë dhe do ta edhim në mënyrë graduale lakrën, nuk e edhim të gjithë një lloj, të na zbutet pak, dhe të ketë mundësinë pastaj që të na lidhet edhe me këto perimet e tjera që neve hodhëm brenda. Bëhet një recetë shumë e mirë, shumë e shijshme, e shëndetshme dhe shumë ekonomike mbi të gjitha. Por nuk do të thotë që kur nuk harxojmë shumë lek për të përgatitur një gjell, është gjell e vathë. Unë mund të them që kjo është një gjell më e pasur nga të gjitha gjellët e tjera. Pastaj e shoqërojmë me pak djath, me një sallatë, domethënë që të kemi nga këto turshit, ullinj. Nuk ka nevojë, domethënë që gjithmonë ne dojmë mos të marrim të konsumojmë mish, jo se duhet konsumojmë mish, dhe e asaj gjë nuk jam, edhe mishi është një produkt që kemi nevojë ta konsumojmë. Edhe me që thash për punën e mishit, mu kujtua një zonjë e madhe, ajo faktikisht kishte vajtur 99 vjeç. Edhe thoshte se kishin dalë këto që nuk duhet të ham mishe, nuk duhet të konsumojmë këto teorit këto gjëra. Edhe tha, moj zonja Katerina më tha mua, edhe ishte e mëndshme, edhe pse kaq moshë e madhe, shqiponja që vete 500 vjetë, vetëm me mish jeton. Po bën aktivitetin fizik Shqiponja, prandaj dhe t'i dim edhe këto. Prandaj themi që dhe mishi konsumohet në bazë të aktivitetit fizik. Tjetër ushqim, do me thonë edhe shumë racioni mishit për sportistat, për ata që punojnë dhe janë në ndërtim. Ata që ka një jetë më sedentare, duhet kemë. Shiko, është pak çështje edhe metabolizmi. Sigurisht që mirë është edhe ajo Anila, por dhe aktiviteti fizik është gjëra e madhe. Çështje moshe, sepse me rritjen edhe vaktet fillojnë edhe reduktohen disi dhe pastaj këto... Jo, ç'është e vërtetë Anila, për çështjen e moshës është mirë e theti këtu, por se shikoj që unë nuk ha edhe marr pesh. Nuk është e vërtetë kjo. Ti ha, qëndron ulesh dhe pesh. S'ka mundësi, po të hash. Dhe të lëvizësh, e djega të. Kështu që mos e thoni stilit të jetesës e gjitha. Për të justifikuar vete në ato që konsumojnë, do me thënë hanë shumë, janë... Po pëlqen ushqimi, nuk kam çfarë të them. Po, kënaqësim vete ushqimi. Mirë, kënaqësim vete, por duhet të thënë që duhet kujdes për punën e ushqimit. Mirë, po kujdesi edhe të ham nga të gjitha, unë e asaj i kam qenë dhe jam gjithmonë, dhe atë gjë mbaj, nga të gjitha. Çdo gjë që ashtu dhe nuk themi do vem të marrim të ham mango, sepse mangoa përmban, do me thënë, yndyrnat e mira. Jo, më jo, nuk është e thënë. Po e ke mundësin të marrësh mangon, po se ke s'ka problem. Ka kaj shumë fruta të tjera këtu në vendin tonë, sidomos tani në dimër, portokallia shumë e vlefshme. Madje kjo është e shëndetshme, të konsumojmë frutat edhe zërzavatet e stinës. Kjo është këshilla numër 1 që ne e marrim, pra sadomos kemi informacion mbi gjërat që duhet të konsumojmë, mjaftojmë të respektojmë stinën edhe kemi kryer 50% të punës.
Themi gjithmonë që dieta nis nga pazari, ajo që ne sjellim në shtëpi është ajo që ne do të ham, kështu që të jemi të kujdesshëm, të blejmë më shumë fruta dhe perime dhe më pak ushqime të procesuara e të gatshme, të gatuajmë vetë është ideale, dim çfarë zgjedhim që nga yndyrnat e deri tek sasia me të cilën përgatisim, të kemi një regjim ushqimor të rregullt edhe në orare. Nëse kemi mundësi dhe për pakeci aktivitet fizik, gjërat bëhen gjithmonë edhe më ideale pastaj në shëndet. Atëherë dhe neve që të na bëhet gjella e mirë, duhet të respektojmë radhën në mënyrën se si do t'i hedhim dhe në çfarë kohë do t'i hedhim produktet, domethënë që të na bëhet dhe gjella e mirë. Hedhim dhe orizin të cilin e kam të larë dhe është tharë tani nga qëndresa. Por që duhet larë orizi mirë dhe madje të lajë 2-3 herë që të ikë ajo pjesa e asaj që përmban me donë që përmban. Midonit, po, që themi gjithmonë. Ja, shiko, pse mos u bëhet e mirë tani kjo? Hodhëm dhe orizin. Tu kam tani erzat. Erza, është piper të kuj, piper të zi? Ma një lugë në fakt, sepse kam hedhur pak krip dhe të kem kujdes në qikë të pjesa e kripës tani. Nëse marrësh të gjithë në sasi. Sepse dhe limoni është ai që rregullon në kripën. Sasinë e kripës, kështu që mund të hedhim më pak krip dhe të përdorim më shumë limon. I hodhëm edhe këto. Dhe për kripën do shikojmë në fund fare pastaj, nëse ka nevojë për të shtuar. Do tham që do përdorim limon, kështu që nuk ka nevojë që të ja, u bë kjo, u bë gati. Ata unë dhe temperaturën e këspilës? Duhet të nxjerrim preshin, Anila, ta kemi të atëherë, në pjesën e parë, se edhe unë të hedh ujin, dhe ujin tani do ta hedh në masë. Sepse tani duhet të kemi kujdes këtu edhe për kësaj. Varet. Duam ta nxjerrim me pak lëngje, që mua më pëlqen kjo gjell të dali me pak lëngje, kështu që me qenë se është lakra mban lëngje. Edhe perimet e tjera. Por, që të na rregullojë, domethënë, zjerja e orizit, e hedhim në masë, që të na dalin me pak lëngje. Nëse donim, do me thënë që do na dalin me shumë lëngje, do me thënë me më tepër, të bëhet gjellë me pak lëngje, do e hidhni, si themi neve ndonjëherë, një gisht lartë masës. Kjo gjellë aq e do me thënë, nuk është supë, është gjellë. Ja. Tani është mjaftueshëm. Të na dali me pak lëngje. Në fund fare, pasi do të zihet, e vendosim edhe kapakun dhe në fund fare, pasi do të zihet të gjella, në momentin e fundit, në 5 minutëshin e fundit, do të grim koprën, do t'ja hedhim dhe sigurisht bashkë edhe me koprën, do të shtojmë edhe lëngun e limonit. Do t'a lëm duke fikur sobën 5 minuta të qëndrojnë në temperaturë të sobës dhe pastaj do t'a kemi gati për t'a servirur. Bëhet një gjellë shumë e mirë dhe shumë e shishme. Madje këtu te pjesa e limonit mund përdorni edhe cipën e limonit. Edhe cipa e limonit jep një tjetër shije gjellës, përveç se lëngu që është me vitaminën edhe rregullon gjitha këto, si thuaç, plotësohet me dhe përthitjen vitaminat që kemi nga. Do themi ndonjë gjë se kemi nxjerr tavën nga soba dhe ti s'peja var fare. Ja, tava është përfunduar. Është përfunduar mirë, është tava, nuk është keq. Ç'të themi një gjë, unë them tani ta servirim tavën. Po, e servirim. Servirim dhe t'jedhim me pak Do me majdanoz. thënë, gjellën me presh me mish, ne kemi kaluar në furr, është bërë etash, që do të thotë nga ato gjellëra që hajnë shumë me pirun, ose me çapa, si themi ndryshe, shumë e mirë duket. Edhe Lëngjet mjaftueshëm. Do me thënë, as shumë. Kemi bërë edhe një pispili me presh, që për shumë pak do ta nxjerrim nga furra, sepse edhe ajo është drejt përfundimit. Të dyja recetat, përbërësit, mënyrën e të gatuarit, pasi ne të mbyllim transmetimin live, ju do t'i keni në YouTube, në 2 kanalet tona zyrtare, News 24 ose Villa 24, janë ku janë recetat e kaluara, keni pa fund aty, ai shumë janë këmbla të kripura, të zakonta, më festive, më të veçanta, tradicionale, të huazuara, të gjitha janë aty. Sot do të gjeni gjellën me presh, do të gjeni lakrën gjithashtu me limon, edhe pispilin me bishta preshi dhe miell misri. Tani do të shtojmë pakës Majdanoz. majdanoz.
Edhe Pasi do do të nxjerrim shtojmë- edhe pispilin 3 minuta që kemi me kohën. Jemi mirë, Manila, sa të nxjerrim, po. Bëjmë gati edhe. Lakrën edhe nuk do ta kemi të zgjerë plotësisht. Jo, s'ka gjë, ne thjesht do ta servirim kështu. Edhe, A të bëjmë një gjë, të heqim këto erëzat, se nuk besoj të duhen më këto? jo, I heqim që të vëmë atë tavën me pispili. Ja, edhe kopshtin tënë me lule. Se kështu tha Kati, kemi një kopësht me lule, më tha sot, para se të fillonim, dhe kishte fjallën për këtë buqetën me majdanos. Ashtu. e plotëson gjellën, E vërtet. edhe është ajo që themi që majdanozi ka vlera ushqimore, nuk është. Atere, thjesht ta nxjerrim majdanoz. pispilin? Si Po. do? Të mbarojmë këtë një herë? Po s'kemi Anila? kapa, mirë. Pritja të... Jo ti mirë, mbaroj atë, unë nxjerr pispilin edhe kështu i kemi mbi tryezë të gjitha. Më tuti, se nuk do të më bëjë. Ndërkohë nga regjia më thonë që duhet mbyllur. Kështu që nuk kemi më kohë. Në rregull, ja. Do ta shpjegojmë neve këtë. Pasi shkurtimisht, të lutem, juve në Kati. shtëpi të dashur anvisa do ta lëni që të bëhet gjella në temperaturë të ulët në mesatare. Në fund fare do t'i shtoni edhe kopër, atë që tham pak më përpara, do t'i shtoni lëngun e limonit që ne do ta hedhim faktikisht tani do t'rregojmë. Edhe është ajo që ju thash që do t'i shtoni përveç se lëngu, kur keni e dini për pjesën e limonit që i keni kështu të freskët, edhe- lutem Anila që ta hedhim dhe ato ta kemi le ta Kë, kemi. çfarë do? Këtë? Jo, jo. Ç'është pjatën? Pjatën. Mendova se do e lije në... Jo, jo. Po t'jap vetëm këtë që mos të rëndoj duar dhe pastaj e vendosim mbi pjatans. Tani janë visat, do ta kuptojnë këtë lloj gatimi. Tham që si do të bëhet. Okej. I hedhim një sy të trejave duke të Pak vaj në fund falenderuar fare. Kati. Edhe të lumshinduar, receta shumë të mira janë tonat, ndaj na shijojnë kaq shumë si në pamje ashtu edhe në shije. Faleminderit shumë. Faleminderit e dashur, faleminderit e ju të dashur anvisa që qëndruat me ne, nga unë Katerina Miropafshi, mos i zdoni përgatisni familje tuaja se vërtet do të ngeleni shumë të kënaqura, janë të treja gatimet të stinës, të dimrit, me shumë vlera, me shumë shije, pak dhe ekonomike. Edhe ekonomike pa E tjetër. kam merak edhe këtë pjesën Të e lumshinduar, ekonomike. e di, dhe shumë e rëndësishme për xhepin e të gjithëve prej nesh. Lumshinduar nesër në orën 9 në kuzhinë përsëri, tani shkojmë në publicitet.